Në këtë shtëpi të komunës e Drenasit, tash e sa kohë jeton Elvedina Hajdari së bashku me vajzën e saj, një vjet e gjysmë. Nga dritarja përballë, ajo mund të shohë shtëpinë në të cilën jetojnë tre fëmijët e saj së bashku me babain e tyre, i cili për vite të tëra ka ushtruar dhunë në forma të ndryshme ndaj saj. Kjo ndarje me fëmijët e saj, edhe pse e vështirë, ishte e detyrueshme për Elvedinën. Pas divorcit me babain e tyre, për shkak të mungesës së mirëqenies ekonomike, ajo nuk ishte pasur kushte për të kujdesur për ta. Alimentacionin kurs ma ka qitë, ka punu vazhdimisht, punën vazhdimisht, ka pare, ka tornat mira. E di në gjykata se ai gjatë fjalimit në gjykat, gjatë marrjes pyetje, ka thonë jam i gjendjes mesatare, punoj ndërtimtari e mu po mbje letër prej qendrës për punë sociale që është i pa punë. E që ajo është problemi se unë më shdasht, jam detyru, unë e vetë e këmë detyru vetën mja dho fëmin për shkak se nuk më isha më përkujdes. Ajo, përveç brengës se fëmijet e saj nuk janë duke jetuar me të, ka halin se ata do të kenë pasoja si rezultat i ekspozimit të detyrueshëm në rastet kur babai i tyre e kishte dhunuar fizikisht e psikologjikisht nënën e tyre. Ajo ndihet të shqetësuar edhe për trajtimin aktual që po i bëhet. Ta po mundon me bë kundraj meje edhe pse vajzën e kam bë kundraj meje, që shikëm të regu prokurorës në deru me Shribane Selimi, po kam frikë që qikën po ma bojnë për veti, kanë mi blejt telefon, që shikën i kanë tho, qika i ka 15 vjetë i bënë qëtash, mu i në korek, edhe gjithë fjole jam, ja që kom full, si në gjykatë, si në prokurori, krejt, është dollë, e vërtejta është që kom full, krejt jë ndollë, edhe që është që i kam, sot e ka, është në rjetë sociale, e ka telefonin, edhe mu nuk si nanë që më ka nuk zë më më bërë shuk, asë në shoqëni më më shti, asë më më full, ju. Nuk zë. E fëmin tjerë, djali edhe qika dytë me mu flen, me mu qëtë, me mu hanë, me mu pinë, vetëm kur si jam one, kam punë gjykatë, ose kam punë dikur me shku, ose me më shku me marë për shemë social, nëse me bledjon në shimure, që s'kam drejt me marë me veti, vetëm se aja vjen këto vetëm të kënë, rrinë me mu të nguen. Kur si jam one, shkën të baba i vetë rrinë, edhe djali vjen dërkuj, një mëjnë detyra, e pastrej, e ushqej, s'kën, kur farë problemi mu, pa aja kanë diku prej gjonav tyne, prej ndikimit tyne, ka ndiku shumë, edhe sot nuk më full, nuk më vjen, po... Dashuria madhe për fëmijët e kanë bërë Elvedinën që edhe pas divorcit të kthehet për të jetuar me ish bashkëshortin. Mirë po, edhe pas kthimit, ish bashkëshorti e kishtë dhunuar fizikisht edhe pse brenda vetës mbante fëmijën e ti. Në vitin 2027 zonë, edhe ato ja ka njësa ma zi. Momentin që e kanë kuptu familja ti që unë jam shtatë zonë, ato ka fillu dhuna ma e madhe. Më reke të nguhen. Edhe dhe ju më ka detyru, më ka thaj dhe që i dhe në Shqipni, bërë që kjo vloj vetë i ka thonë, që ka murë dhe më duhet i ka thonë, me reqë në Shqipni, atje ja bojnë analizat krejtë. Se në fakt një herë dhunën që më ka përdur, i kam kej dokumentat, që më ka thonë për spital mjeku, thatë ka dëmtu të vendi bebës, e unë i thashtë që shtë qëta dhe thatë që në Shqipni. Ta morin dojtë bebës edhe da din e këqyrin që ako beba. Unë e desha që e ko veç për më ma hik. Edhe unë nuk më pra, nuk më ho des e gjallë dhe këtu në thmin ma për para e marë rriti vetë se më ma hik. Elvedina ka rëfyër edhe pak nacit e saj në lidhje me mënyrën se si organet kompetente e kanë trajtuar atë dhe se si e kanë trajtuar ish bashkëshortin e saj. E këmë thirë policin, ish bashkëshorti është ngarku me vepër penale, është ngarku për shkelën e urdhët mbrojtës, është ngarku për mos përfitim të gjykatës, nëse çka urdhë mbrojtës që e kom ndaj tyna. Për shumë gjona tjera, vepra penale u ka bërë prej fëmijëve tina, se hiu i ka traumatizuar në shpirt, nëse më kam për momentin në shpirt, më shku me ndaj socialin, që në për punë sociale. Momentin që më shku në polici, mi të regu që i tranoj fëmin me mutër të vetë kanë hi atë, se sa s'kisha urdhë mbrojtë e ke e shkatrejshin këtuhen. Edhe nuk dëshin më marrë policia në dyrë, veç ju më tha po merë në dyrë atyra inspektoratin e Kosovës, ashtë për të regaj, thashtë që unë jam urdhë mbrojtë edhe nuk me marrë në fjallë për bazë, kështë e këmë thirë inspektoratin,
Su di që ato që shvrapa ishin policia edhe me njarë ngarku me vepër penale, po një gjo merë që di se në urdhën mbrojtje shkun, nëse e shkel në urdhën mbrojtje, bën vepër penale, të shkën drejt në burg. To e mërshin e këthejshin. Si bës e mërshin e këthejshin, tani kë, sa që që ja japshin për kraje, mu më dëkë që për kraje ti vike prej policisë e prokurori, se këta lujnë rullin ma shumë. Edhe kë e vazhde ka atë presionin të nkuhen. Ajo ka theksuar se për gjatë 2 viteve i ka mbajtur mbi 10 seanca gjyqësore, por që ligji nuk po zbatohet. Edhe pse të ndarë, si pasaj presionin nga familja e ish bashkëshortit akoma vazhdan. Ajo vazhdan të monitorohet nga kamerat e vendosura për ballë shtëpis në cilën qëndran. Unë i kam 24 orë kamera që i kanë instalu ish bashkëshorti jam para 3 vjetër i ka instalu në shpe. Ato i ngjizojnë 24 orë. E kanë i kamerë vendos ne, kanë posë edhe kur jam morë. Po direkt për bollë shtëpisë tem 24 orë në veshgim jam për tyne. Dalune e kanë me gjykat, me vendim gjykatës, atë kamire kanë posë për bollë shtëpisë tem, me vendim gjykatës, ku më kërku më ma tërhik, se kanë dalume. Jenar policia kanë hik, dy herë ja kanë hik, se e, që i kepi venit e në ven, apet drejtim temin, ta shapet në tretin ven, e ka qitë edhe ma naltë, edhe apet drejtim temin. Ku e kom kuptu në këto, so në kumë nëftë, aja është kamira është e këthyne edhe ka oburi, e dyrt e oburit tuna, edhe në temën, po në kumë nëftë që është veç dyrt. Po momentin që e kam pru, dhunus, të me thonë, po alë përgjecë, pruve në gjykot, unë e kumë po që jem e vëzhgune 24 orë, dhe me thonë, këta kam pru pruve në vetë. Si pasaj, familjarët e ish bashkëshorti dhe aji, e kam për qëllim t'ja marrin shtëpinë. Elvedina, që nuk e ka ndërmend të dorëzohet në betejën e saj për drejtësi, ka një mesazh për gratë e tjera. I kam sa unë sa që i kam që tash, drejtësia diko në dollë, janë me të adasene, po kam i shku deri në fund. Se ha një fjallë i drejti zhytet, po nuk mytet, edhe në qatë menim jam të mit. E për gjithë femne, gjithë nane, kësha kërku që më stemojnë dhunën fshef më rana murev. Është ma mirë me tregu të vërtetën e mja qitë dhunusin ftyrën e vërtetë qka është ajë. E nuk është krim ose diçka që e bujnë ana femnat, si kur unë që e mdollë me figurë me tregu të vërtetën. Nuk është diçka more, jo more të cerë policia, more të cepë delë. Po dalë që unë më krenore, pe kalzej të vërtetën.